këtë bisedë, ndërkohë që do të shkojmë në Francë në këto momente me doktor Erion Dobin në Besançon. Doktor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Përshëndet. Faleminderit që u rikthyet në ABC News. Faleminderit dhe ju për ftesën. Çfarë ndodh aktualisht në Francë? Si ka ndryshuar situata? Ose më saktë në cilën fazë jemi të pandemisë atje? Atëherë, prej disa javësh jemi në atë që quhet faza e tretë. Faza e tretë është faza ku të gjithë strukturat mjekësore, shëndetësore, të gjithë strukturat laboratorike janë në dispozicion të pacientëve, sepse është ajo që quhet faza e epidemisë së gjerë, ku çdo individ mund të jetë në përballje me infeksionin. Aktualisht kemi mbi 128.000 të prekur në Francë, dhe sigurisht nuk është e njëjtë në gjithë regionet, pra ka disa rajone që janë më pak të prekur se sa të tjera, dhe rreth 24.000 të vdekur. Në fat, për fat mirë, prej gati 4 ditë është kemi një rënje të rëndësishme të numrit të pacientëve të vdekjeve, të numrit të pacientëve që ndodhen në shërbimin intensiv, në reanimacion, dhe të numrit të pacientëve të konsideruar të shëruar. Është një fazë si thua pozitive në atë që quhet platoja e ndjekjes epidemiologjike. Për këtë arsye, kryeministri francez bas bashkëbisedimeve me strukturat përkatëse, ka dalë në mosgaboj par dje në mbrëmje, ku ka deklaruar pikërisht atë që quhet faza e parë e lëshimit masave, 11 maj, ku do të ketë disa lëshime për popullsinë, pra do hiqet ky që quhet izolimi thuajse total për popullsinë e përgjithshme, sigurisht me disa rregulla strikte, siç është mos hapja restoranteve, strukturave, pa, ato janë të fundit. Nuk ka aktivitete sportive, sporti kolektiv, dhe gjithashtu nuk mund të zhvendosen më shumë se 100 km në një zonë aerore, pra lëvizjet në qytetet e ndryshme, sigurisht 100 km për Francën, duke pasur parasysh mallësinë e saj, nuk janë gjë e madhe, 100 km në Shqipëri mund të arrisim në qytete larg, por në Francë mund jemi brenda regionit. Pra, si thua, në një qytet në një tjetër, dy qytetet kryesore të një regioni, dhe një landi janë afërsisht ndërmjet 70 dhe 120 km. Kështu që situata është një lëvizje e kufizuar, por që të lejojë njerëzve të dalin më. Doktor Dobi, pasi ka kaluar ajo frika e parë, ajo mbyllja e parë nga koronavirusi, a janë këti që përjetuam gjithë mos preknim asgjë, disinfektonim duart në çdo moment, të mbanim maskat në çdo moment, duket se më shumë vëmendja tani, përveç halleve tjera ekonomike, që nuk mundi diskutojmë bashkë, vëmendja vazhdon të jetë përqendruar, cila është mënyra që mos na kthehet prapë? A do të gjendet vaksina që shpëtojmë mirë e mirë dhe pikpyetjet shumë të mëdha se çfarë do të ndodhin vjesht? A do të rikthehet apo jo sërish në vjesht gjithmonë në rast se zhduket plotësisht gjatë verës? Ta nisim nga metodat për të mbajtur situatën në kontroll. Një nga metodat është rapid test ose testi i shpejt, po punohet shumë, janë shumë laborator për ato testet që nxjerrin rezultatin në pak minuta. Çfarë bëhet në Francë lidhur me testimet? Është konsiderohet si metodë? Atëherë, përpara se të përgjigjem kësaj pyetje, është e vërtetë, ju thatë në vjeshtë, por mund të jetë edhe më përpara. Varet të gjitha, do të varet nga mënyra e sjelljes së popullsisë në terren, pra do të thotë, nëse ruhen ato kushte të cilat janë përcaktuar që në fillim ndoshta mund të kemi një ndjekje normale të epidemiologjisë. Dhe e dyta që doja të përmendja, sot isha në konsult gjatë gjithë ditës, e jashtëzakonshme se si ka ndryshuar sjellja e njerëzve. Në gati 28 pacientë që kam parë sot në konsult normale, mbi 20 hynin në sallë në konsultimit dhe nuk e mbyllnin derën, pra dhe isha i detyruar të mbyllja derën e konsultës, parasysh sepse kanë këtë tendencë në mosprekje, sidomos në struktura spitalore. Pra, ka ndryshuar sjellja e njerëzve, jam të trembur, të jemi të vërtet, jam të trembur edhe nuk e di se si ndoshta kjo lirësi do t'i lehtësoj më shumë ato simptoma psikologjike që është shumë e rëndësishme dhe që t'hynë ndoshta në atë ritmin e normalitetit. Përsa i përket testeve që ju përmendët, është absolutisht e vërtet, janë dy lloje testesh duke bërë si thua një diferencim, ndoshta ju e keni bërë në emisionin tuaj, atë që quhen testet PCR-së, ara testi
kur pacienti është i infektuar, janë testet me ato që quhen të famshme tampon, që do të gjithë personat i kanë ndjekur. Testi i shpejt ka për qëllim diagnostikimin e personit kur është i infektuar, sepse testi që merr deri në 6 orë ka për qëllim analizimin e gjenomikës së virusit, pra për të përcaktuar nëse në strukturën nazofaringeale ka strukturë virusi. Në 2 javët e fundit në Francë ka dalë një metodë akoma më komplekse, pa? Duke qenë se mendohet që pacientët që shtrohen në terapi intensive mendohet që janë infektuar në një periudhë më të mëparshme, dhe testi në këto pacient ka pasur një rezultat që quhet fo negativ, pra negativ falso, për arsyen e thjesht specialistët, Instituti Louis Pasteur holli idenë që ndoshta duke qenë se periudha e inkubimit ka qenë më e madhe se 14 ditë, duke bërë testin nazofaringeal, ky mund të jetë negativ, sepse virusi ka zbritur në rrugët më të primarjes. Për këtë arsye personat janë në gjendje më të rëndë sepse i ka prekur mushkëritë. Kështu që shpesh është kryer testi vetëm në smurët e hospitalizuar në qendrat intensive, testi me lavazh bronkoalveolar për të pasur një material më të përqendruar, por sigurisht duhet bërë në kushte absolutisht nga specialist, nga pneumologu dhe ranitor. Po këto testet e gjakut që merren në gishtë del për pak minuta, sa të garantuara janë? Ky është testi i parë dhe siç thatë ju janë testet e shpejta. Atëherë problemi mallor në Francë, por jo vetëm, është problemi i testeve serologjike. Kjo është shumë e rëndësishme sepse është e vetmja mënyrë që do të përcaktojë nëse do të keni një imunitet kolektiv. Pra, siç është për hepatitin B, për HIV-in dhe për gjithë smundjet e tjera virale, për të përcaktuar nëse do të keni ato që quhen antitrupat IgG dhe IgM, të cilët janë të aftë të luftojnë kundër virusit. Fakti që virusi ka hyrë në organizëm dhe ka aktivizuar këtë sistem imunitar me antitrupat dhe testi do të jetë pozitiv, na lejon të mendojmë që ndoshta kemi një imunitet të grupit. Atëherë, përveç këtij testi që bëhet me analizë gjaku dhe që do të rritet në mënyrë të ndjeshme duke filluar nga 11 janari së bashku me testet nazofaringale, duke llogaritur atë 700.000 teste në javë. Pra Franca nga 248.000 do kaloj në 700.000 teste në javë për testet e tamponit, me qëllim që të diagnostikoj sa më shpejt individët dhe të izoloj, për të mos për pasur mos patur mundësi për hapje. E qartë. Dhe testi i dytë që është serologjik, problemi madhor është që sot në Francë ekzistojnë mbi 30 teste, sepse çdo laborator apo çdo strukturë shkencore, siç është dhe spitali jon, ka një test që kryesisht janë të njëjtë, por që ndryshojnë nga njëri tjetri. Pse? Sepse përderisa nuk është përcaktuar ose licencuar një test që do të bëjë diagnostikimin e gjithë pacientëve, sigurisht që ka teste të ndryshme, pavarësisht se testi jep të njëjtët rezultat. Dhe duhet bërë kujdes sepse testet e shpejta që bëhen me një analizë gjaku, sikur po matim glicemina, teste që përfitohen brenda minutit, informacioni është për 5 minuta maksimumi, janë më pak të besueshëm. Megjithatë janë teste shumë të rëndësishme, sidomos në strukturat mjekësore. Për shembull, një pacient që vjen, përpara se të hyjë në një ekzaminim të rëndësishëm, mund t'i bëhet një test i tillë që të paktën të shmanget, si thua, infektimi i personelit apo i pacientëve të tjerë, dhe nëse testi është pozitiv, kryesisht bëhet një test konfirmimi nga mrapa me testin e Liza. Por të pakte në situatë... Pra, jep një përshindje informacioni për gjëndjen e pacientit. Aftë të se ka një rezultat falso negativ të rëndësishëm, por është një test edhe Dobi... të pranushëm dhe Akademia Nacionale e Mjekësisë në Paris e ka ulumtuar si një nga testet rutinë që do të bëhet në 11 janari për personat në rrezik më të lartë të ekspozimit. Diçka që doja të thoja ndoshta nëse më lejoni, që është shumë e rëndësishme dhe që është e re në ditët e fundit, sigurisht është shumë e rezervuar sepse numri i pacientëve është i limituar. Kemi disa rezultate që janë bërë direkt në atë që quhet Instituti Joni Insermit, Institut Nacional de Santé et Recherche, ku kaloi një nga ditët e mia të konsultave në anën e kërkimeve shëndetësore. Jo, është strukturë që merret vetëm me anën shkencore, domethënë me anën e kërkimit shkencor, dhe një nga departamentet është departamenti i onkologjisë. Ne kemi pasur 54 të cmur
me smundjen të konfirmuar me COVID-19, të diagnostikuar dhe sigurisht dhe me kancer. Dhe në këto 54 pacientë është bërë një analizë genomike dhe sidomos një analizë stimulimit limfocitar dhe 92% e tyre, pra rreth 51 pacient mos gaboj, të gjithë si thua shprehin limfocitet T. Pra do të thotë që kanë një imunitet të qëndrueshëm dhe kjo është shumë e rëndësishme. Atëherë ka dy pika të rëndësishme. Atëherë që të na sqarosh pak më thjesht. Po më thua që kanë krijuar imunitet. Kanë imunitet. Që është shumë i rëndësishëm, që është persistent, sepse me testet të ndryshme që është bërë, është parë që numri i antikorpeve, që janë ushtarët kryesor të luftës kundër virusit, janë gjithmonë aktiv dhe mbas infektimit, dhe kjo është shumë e mirë, sepse do të thotë që imuniteti kolektiv mund të jetë diçka e qëndrueshme, dhe është vetëm një mënyrë që do të na lirojë nga gjithë këto masa dhe nga frika një pandemie të dytë apo të tretë, sepse vetëm në atë moment kur pjesa më e madhe e popullsisë është e përballuar me virusin, atë moment sigurisht do të jetë një virus shumë më pak influent dhe shumë më pak i rëndësishëm nga ana infektive. Dobi, dhe, ka dobësim virusi në rezistencë, në impakt, në të gjitha, në sëmundshmëri, ka dobësim? Ka dobësim në momentin që virusi nuk gjen terrenin, pra në qofse ka një imunitet kolektiv, në qofse limfocitet dhe sistemi imunitar është i aftë të përballojë virusin dhe numri i personave të prekur është shumë i vogël dhe do të vi në rënje, sepse sa më shumë të preken, aq më shumë do fitojnë imunitet kolektiv. Do të thotë që në një moment të caktuar virusi nuk do të gjejë më terren transferimi vektori, pra sigurisht që do të zbutet. Atëherë ka një risk të madh që ai mund të pësojë një mutacion, siç është virusi i gripit çdo vit, por do të ketë humbur, sepse edhe ky mutacion në pjesën më të madhe gjenomika e virusit do të jetë e njëjtë, pra dhe me këtë mutacion virulenca e virusit do shpresojmë të jetë më e dobët. Pra, më e dobët. Absolutisht e mundur një kontroll i situatës. Megjithatë këto mbeten në për të vërtetuar dhe e dyta që do doja ndoshta për të siguruar pak pacientët në onkologji, që është fusha ime direkt dhe ku merrem me po. Pacientët në onkologji në fillim është shumë e rëndësishme sepse pikërisht në emisionin tuaj kemi konfirmuar që në madje ka dhe në atë që quhet New England Journal of Medicine, që është një nga revistat prestigjioze mjekësore të onkologjisë, të jo vetë, ku në fillim u mendua që risku i vdekjes pacientëve me onkologjik është i madh nëse infektohen. Por është parë në këto moment, në ditët e fundit, në studimet e fundit, sepse thash të dhënat ngushtojnë në çdo ditë, është parë që të smurët me kancer dihet që kanë një aktivitet imunitar shumë të madh, sepse sistemi imunitar lufton. Është aktiv, po. Dhe është i detyruar të jetë aktiv, sidomos në ato të smurë që trajtohen me imunoterapi në, sidomos kanceri i mushkërisë, urogenital, ka shumë indikacione, për mos hyr në detaj. Dhe këto 54 smurë, dhe 80%, 75% e tyre, janë pacientë të trajtuar në të teren, që kanë pasur shumë pak simptomat, themi drejtën prisni më shumë pacient onkologjik të prekur, por këto pacientë kanë kaluar kryesisht në një si thua me simptomatologji të lehtë ose të mesme dhe mendohet se është pikërisht ky sistem imunitar i aktivuar që mendohet që kanë ndihmuar pacientët kanë ndihmuar të luftojnë koronavirusin. Interesante kjo. Ose të përballojnë më mirë koronavirusin. Bëhet fjalë vetëm për një, atëherë ka disa kategori, sepse të smurët të cilët janë normal, si janë gjithë në ndikimin e kimioterapive citotoksike, është më e vështirë sepse kanë imunosupresor ose siç janë disa medikamente siç është afinitori e verolimusi, që është një imunoregulator direkt. Në këtë rastin i kemi ndërprerë mjekimet fatkeqësisht për gjithë pacientët për gjetur alternativa tjera, sepse e dim që përballja me virusin tek një pacient që do ketë një imunomodulator mund të rrisi riskun e infektimit, por sigurisht më shumë riskun e komplikacioneve. Pra, nuk është tek gjithë pacientët, por është një shenjë mirë sepse do thotë që pacientët me një sistem imunitar aktiv
siç mund të jetë rasti një aktivizimi nga virusi, mund të përballojmë mirë virusin dhe që do të thotë që mund kemi shpresa në të ardhmen. Me atë që dim utilizuara të gjithë këto informacione, pa. Sepse janë për të vërtetuar në ditët në Me atë që dim deri tani, kemi shpresë që nga viti i ardhshëm koronavirusi ose COVID-19 të shndrohet në një grip zakonshëm? Atëherë, unë uroj sepse do të flasim më gjithmonë. Jemi të lollur, jemi pavarësisht se jemi në sot isha vërtet i si thua i në merat në thonjza për ditën nëse do të isha në orë për të isha korrekt me ju, sepse sigurisht orët janë të zgjatura dhe që jemi të lollur. Pra duam për arsye, sidomos për pacientët, duam që të kalojmë këtë fazë, duam sepse duam që ekonomia të rimërkëmbet, mendoj që duke filluar Dobi, po të ndërpres. Fundi i vitit ndoshta, nëse do të kemi këto rezultate që paraqita, pra me shenja të mira të imunitetit. Dobi, doktor Dobi, të ndërpres. Një përmirësim dhe nga fundi i vitit do duke filluar nga fundi i vitit tjetër mund keni një virologji shumë më pak të ndërpres vetëm një çast sepse sapo ka ndruar jetë një tjetër pacient për fat keq në Shqipëri, një 71 vjeçar ka qenë në gjendje të rëndë prej një muaji me insuficiencë respiratore akute, ka ndruar jetë në spitalin Shefqet Ndroshi. Vetëm para pak është njoftimi i Ministrisë së Shëndetësisë me inicialet BS nga Shkodra me pneumoni bilaterale, vuante nga smundje bashkëshoqëruese, diabeti, insuficiencë kardiake, hipertension, anemi kronike. Nuk ka arritur dot të mbijetoj, pra shkon në 31 numri zyrtar që i viktimave nga koronavirusi në Shqipëri. Në vendin tonë për fatkeqësisht. Sigurisht fatkeqësisht, por si thua është për të qetësuar ndoshta popullsinë, sepse gjithmonë këto lajme janë pak vështira për të përballuar nga sidomos në këtë periudhë të vështirë. Duhet të themi që nëse është e vërtetë dhe i besoj absolutisht autoriteteve që kanë dhënë informacionin, të gjithë këto patologji që pacienti fatkeqësisht ka përsëritur, do të thotë që dhe ndoshta një grip stinor mund t'ia shkaktonte. Mund t'jetë i aftë të kryej komplikacione të tilla me pneumopati dhe vdekje. Pra, do të thotë që në disa raste virusi shfaqet si pneumopati dhe që komplikacionet më mbrapa janë të favorizueshme nga shumë multipatologji që pacientët fjalë mund të kenë. Megjithatë, nuk duhet absolutisht ta zbejmë impaktin dhe rëndësinë që ka ky virus në sistemin shëndetësor, sepse kemi parë raste të jashtëzakonshme, jemi bërë ndoshta ekspertë gjithë mjekët, pavarësisht se si jemi specialistë fushës, duke parë për shembull duke pasur parasysh se kemi akses në imazhëri, në skaner, kemi pasur shumë skaner, është vërtet tipik forma fulminante që paraqit në pneumopatit bilaterale, pra shohim pjesa 80% e mushkërisë e zën nga një infiltrimi limfocitar, pra nga infeksioni virusit, dhe kuptojmë shumë mirë pse pacientët arrisin atë stat ku nuk arrisin dot me dhe të kenë një frymarrje normale. Pra, absolutisht është shumë më i rëndësishëm dhe më virulent dhe më i rëndë në shenjat klinike si një grip i zakonshëm. Shpresojmë dhe urojmë që të ketë një evolucion të favorshëm për gjithë. Të shpresojmë tiki si që erdhi. Urojmë e gjitha të... Të shpresojmë. Them që do të bashkëtojmë për disa muaj me virusin, sepse është e pamundur të bëjmë ndryshë. Doktor Dobi, faleminderit. Ju faleminderit dhe juve, dhe urojë natë mirë dhe mirë pa. Faleminderit. Isha me doktor Erion Dobin nga Franca.